What is going on? U beqara morda. Qina më përsi. Hop shudi? Bja bërë e zunë Maja. Gjeldi okay. Shu. Ai, sabër, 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 inci bja. Kishtak tu ku gjosh da. Number 6 e zada spishme. U që rengen griftak? Number 3 grift? On. Ai, kë zunë më të bërë. Ala, bërë, bërë, bërë. Zunë më të rengen. Ala, që rengen zinë që bëllë që ne. Shit. Zunë e zunë. Azra e më të jartë mu. Bea, inci ro, bërë, bea. Inci që bëllë mërë, ma shpajder, dërë. Ja. Selko? Zunë më të ujartë. Uej, në mërë aku. Selko? Ala, më raftën, ba. Dingela lai ma raftu. Ai, khuda khair bida raftin ma rishti. Ena ma adu ma pas. Bia ma ini spider a bere tu parta unum tu bika. Aga bere. Musha sabar ko. Ida ta parta unam musha. Ala in amura ta ta. Ei baba in amura sabar ka no. Rok shu. Sabar. Isan sel fahti isan sel. Mama ma adu tan. Shit, që ke di? Ma bëgaj rastu në morëm dika. Ai, e vërë një. E në selë për shakërë së të mandë të kamë adu. Allah, ma kun në dërë, ma kun në dërë, ma kun në dërë. Kun, ma jak në kun dërë, ma bëll jazi, këta. Fatima morëm, kun në dërë, kun bidi. E ku jak dërë, kun dërë, shit. Selë ku ma e zinë që morëm, ako morëm gari pëjda këtë, ma irëm ta këtu e zinë që bëdër shu, okej? Ma kun në dërë, ma kun në dërë. Mam khun nakram. Khak disë rezi shia. Ai inji gari ej nia. Zun namat. Selko, ba khuda inji gari nia. E ba Qurani ka kata kata kamuna. Kata kata kamuna khundra. E khuna kamuna. Tu bendis dada por ma ta ki gari paida kada mai rum. Kata kata khuna kamuna. Ej nia gari inji ga. Uf khuda. E murdum ba khuda. Sai cu ce cătă cătă mi se vede. Murdum, murdum, help. Fatima, o apă să mă. Tu cu ce am ei, murdum, mă. Cu gardini asta de gândi gardi, mumum rie biezu, el acu. Mama eu. Help, Aina. Lome, a gai. Cum mi zan? Cum mi zan? Mă, o bentici bizlum biezu, mumum rie. Cum mi zan? Cu bentici de rom n-am șa. Ela cum mordim de gardin, bia. Bar pădă nu am bărțelă în olat. Fac de stașit.